Ajde da vizitoni tokene Shqiponjave. Ajde për të zbuluar bashkësi tona të gjallave të gëzuara. Hajde për të lehtësuar dhimbjen e atyre që vuajnë. Hajde për të njohur jetën e fshatrave shqiptare. Vieni a gustare la bellezza della fraternità. Hajde për të prekur me dorë bardhërinë e pasurinë e kësaj toke. Hajde për të takuar Jezusin dhe për të dëshmuar dashurinë e tij. Hajde për të kuptuar çdo të thotë Jezu patis. Hajde për të arritur me ne. Hajde për të rikuperuar thelbësorin.